e marrë mirë dhe marrë modhë është fërshata e se cilët familjarit, cilët delë dhe të blenë produktet në qendra trektore ose në marketet, dhe kjo duhet se cilët ta ketë të qarë se çdo produkt i cili blihet nga prodhimet e Serbisë, atëherë ne jemi duke mbështetur dhe duke fuqizuar Serbinë, qoftë në aspektin ekonomik, qoftë në aspektin arsimor, ushtarak edhe në fusha tjera. Kështu që duhet ta kemi të qarë se çdo produkt i cili bojkotohet nga Serbia, ne kemi dëmtuar ekonomikisht të gjitha fushat të Serbinë dhe kemi forcuar Kosovën dhe shtetin e Shqipërisë nëse konsumojmë produkte të prodhimeve shqiptare. Aleksandar Vučić, e përmendëm një reagim të ti, që po thotë se qeveria do të shpik edhe tjera metoda për të ndaluar madrat serbe të hyjnë në territorin e Kosovës. Si duhet të reagoj Prishtina zyrtare, Kosova, sa i përket këtyre deklarimeve politike që ndoshta mund t'i pengojnë proceset, edhe pse, si që tha që ekonomia duhet veproj si e pavarur prej politikës? Po, në nuk përdu të interpretoj në aspekte në politikë, përshkak se jemi të thirë të interpretojmë vetëm çështjet ekonomike, mirë po ne jemi dëshmitar që nga Serbia gjithçka pritet, edhe sidomos deklaratat e tina mund të merren që ai bazohet prej shtetit e vetë që gjithçka pritet prej tyre, kështu që Kosova nuk duhet të merret fare me ta dhe duhet ne të shikojmë interesat e Republikës tonë dhe koordinimin me Bashkimin Evropian edhe me shtetet e cilat i kanë ndihmuar Kosovës në gjitha fushat, ne një për të themeluar dhe për të formuar Republikën e Kosovës, edhe për ta zhvilluar dhe për ta integruar Kosovës në organizata të ndryshme. Ne duhet të punojmë fuqishëm që të antarësohemi në organizata të tjera, që është edhe organizata botërore tregtisë, dhe nuk duhet ta kemi pikpyetje fare antarësimin që kemi në CEFTA, sepse Kosova nga 2007 me një mund dhe sakrificë kemi arritur që të jemi pjesë e kësaj organizate, kështu që ne duhet të punojmë dhe të koordinojmë. Me fusnot, zoti Dreshaj, në CEFTA, a duhet të ketë tashmë një lëvizje prej anës se aleatëve që të bëjnë ndoshta një farë presionit që Kosova të jetë pale barabartë, antari barabartë me vendet e tjera të Evropës Qendrore? E unë e mendoj që pikrisht të qeveria e Republikës Kosovës të dashë që titet një kusht që ne mund të largojmë një vendim tillë, por në qoftë se edhe ne na largohet fusnota të cilën e kemi të vendosur aty. Në anën tjetër, si mund të bëhet praktikisht kontrolli i rrept ndaj mauneve ose krejt automjeteve që sjellin përmes pikës kufitare në Merdar? A munden që doganierët ose autoritetet kufitare të hyjnë për secilin prej automjeteve të kontrollojnë me rend të gjitha mallrat? Po, në qoftë se analizojmë edhe shtetet e tjera të zhvilluara, siç është edhe Gjermania apo Franca dhe shtetet e tjera, i kanë skanerat të cilët e bëjnë monitorimin dhe skanimin e secilit maun ose kontinjer, dhe besoj që Kosova ka kapacitet për ta kryer një punë të tillë dhe neve na duhet sepse është në të mirë të vendit.